Ndahet nga jeta mjeshtri i madh që hodhi themelet e arsimit jo publik në vend, Aleks Luarasi. Profesori dhe studiuesi i shquar që themeloi Universitetin Luarasi në vitin 2003, mbylli syt përgjithmonë në moshën 80 vjeçare, duke lënë pas shembullin e tij të rrallë për frymëzimin e brezave të ri të juristëve shqiptar. Mjeshtri i madh Aleks Luarasi është ndarë nga jeta mbrëmjen e kësaj të hëne. Profesori dhe studiuesi i shquar mbylli syt përgjithmonë në moshën 80 vjeçare, duke lënë pas shembullin e tij të rrallë për frymëzimin e brezave të rinj të juristëve shqiptar. Është trashëgimi jonë e pasurshëm e vlerave, idealeve dhe dijeve që profesori ua ka pasur studentëve dhe brezit. Atë krijesë sot e qëndron në ballë të universiteteve. Me urtësin, mençurin, vullnetin dhe vizionin e ti, profesor Luarasi do të mbetet një nga pionerët e guximshëm në modernizimin e sistemit arsimor në Shqipëri, duke hedhur themelet e para në sistemin arsimit jo publik. A i themeloj Universitetin Luarasi në vitin 2003, një nga universitetet jo publike me më shumë reputacion dhe vlerësim akademik në Shqipëri. Aleks Luarasi cilëson të Universitetin Luarasi si vazhdim të një tradite të pasur në fushën arsimit, sinonimi shkollës Shqipe, kombëtare dhe laike. Si është një, a i jeton një të mërët, institucionit dhe zonë për në vetë. Profesor doktor Aleks Luarasi u lindë në fshatin Luaras të Kolonjës më 22 mars 1921. Arsimin para universitare e kreu në Korç, ndërsa studimet e larta në Fakultetin e Drejtësisë. Nga viti 1972 ka punuar për 30 vjet në Fakultetin e Drejtësisë, si pedagog i lëndëve filozofia së drejtës dhe historia e shtetit e së drejtës në Shqipëri. Gjatë kësaj periudhe ka qenë përgjegjës departamenti dhe zëvendës dekani Fakultetit të Drejtësisë. Ai është autori disa monografive, teksteve universitare dhe një vargu artikush dhe referatesh. Profesor Luarasi ka qenë sekretari përgjithshëm i kryeministrit në vitin 1991 dhe antar i Komisionit të Venecias pranë Këshillit të Evropës. Në vitin 2018 u dekorua me titullin Mjeshtri i Madh nga Presidenti i Republikës, me motivacionin pioneri i arsimit për kontributin e tij në formimin dhe konsolidimin e sistemit modern universitar në vendin tonë.